Është vizita e radhës e Zotit Varhej, apo ka një do me thënë një tjetër kur jemi ka që pranë një vendimi për hapjen, për ulljen në tryezën ndërqeveritare të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut? Si e shihni ju? Po shiko, sa er pritet diçka nga BE-ja dhe sidomos kur BE-ja nuk i ka bërë si që duhet detyrat e veta, ndër rastet e ralla fare, do më thënë. Këto vizita edhe fillojnë shpeshtohen në vëndet e rajonit. Këta radhe vizita e komisionerit besoj është në kuadër të gjithë seris vizitave të ti për të inkurajuar vëndet që ndrojnë të angazhuara në kuadër të procesit të integrimit e Europian, pa çka se BE-ja nuk ja ka dalë që të përmbush premtimet e veta. Dhe këtu kam parasysh jo vetëm rastin e hapjes negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë, por po ashtu edhe për liberalizimin e vizave, i cili është një proces prej vitesh tashmë shumë i vonuar, ku Kosova i ka realizuar të gjitha detyrat e shtëpisë dhe mbetet vetëm vendimi i Bashkimit Evropian për të dhënë dritën jeshile liberalizimit të vizave për të vetmin vend në rajon që nuk ja ka dalë ta bëjë këtë. Sigurisht nga ana tjetër ka edhe një lloj pritshmërie për sa i përket samitit të qershorit, nuk do të thoja hapjes negociatave në qershor, pasi me gjas në rastin më të mirë do të duhet të ishte diçka diku nga vjeshta apo dimri i këtij viti në rastin më të mirë. Por ka një pritshmëri sa i përket samitit të qershorit të Bashkimit Evropian për t'i dhënë dritën jeshile hapjes negociatave për të dy vendet, Shqipërinë dhe Maqedoninë, ndërkohë që nuk kemi shumë premtime të artikuluara për një afat konkret për liberalizimin e vizave të Kosovës. Nëse do të shihnim situatën, lufta në Ukrainë, krizë ekonomike, kjo periudha pas pandemisë që ende në fakt nuk e kemi kaluar as pandeminë mirë, a është në fokus zgjerimi, a duhet në një farë mënyrë të na gënjej mendja se kësaj herë mund të kemi një vendim pozitiv në qershor? Shiko, varet si e sheh gotën gjysmë bosh, gjysmë plot, por për të qenë realist dhe mbase nuk është zgjedhja e duhur për një emision mëngjesi për të qenë komplet realist, por për fat keq më duhet të them që zgjerimi nuk është në fokusin e duhur të Bashkimit Evropian. Pati një lloj euforie me agresionin rus në Ukrainë, sigurisht ku Europa dhe sidomos qytetarët e Bashkimit Evropian kuptuan në fakt çdo të thotë të kesh fqinj vende të cilat janë autokratike, deri dhe vende diktatoriale. Rasti i agresionit rus në Ukrainë ishte një precedent, do thoja, i papritur për shumë këndë në Bashkimin Evropian, pavarësisht se shumë prej opinionistëve apo ekspertëve të rajonit të ish vendeve komuniste dhe sidomos Rusisë e kishin paralajmëruar. Kështu që në këtë kuptim pati një lloj euforie ku BE-ja për herë të parë dhe në fakt për hir të vërtetës BE-ja reagoi shumë më shpejt ndaj luftës në Ukrainë sesa ishte rasti i pandemisë. Për pandeminë BE-ja ju deshën pothuajse 4 muaj të reagoi me të gjithë mekanizmat e veta, ndërkohë që për rastin e Ukrainës ishte përgatitja e reagimit BE-s ishte çështje orësh dhe çështje ditësh mendje. Kështu që pati një lloj pritshmërie të shtuar edhe nga vendet e rajonit në Ballkanin Perëndimor, por me sa duket me kalimin e kohës edhe lufta u bë pjesë e normalitetit dhe tashmë po flasim në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian ku vendosen pikpyetje madje edhe vetë sankcionet e vendosura ndaj Rusisë. Pas fitores në Hungari, për shembull, kanë parasysh këtu deklaratat e Orban, apo edhe në disa vende të tjera ku qarqet caktuara të politikës shfaqen mjaft skeptike. Zgjerimi i Bashkimit Evropian duhet të marrë një rëndësi strategjike
nga ana e vetë Bashkimit Evropian. BE-ja duhet ta trajtojë zgjerimin si një prioritet strategjik për vetë projektin evropian, jo thjesht për rajonin tonë. Nga ana tjetër, sigurisht që të gjitha vendet e rajonit duhet ta trajtojnë me shumë seriozitet çështjen e integrimit, zhvillimit, reformave zhvillimore dhe sigurisht edhe të procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian. Fatkeqësisht kjo nuk ndodh gjithkund me të njëjtin ritëm, por në fakt me gjithë këto ndërhyrje dhe prezenca të influencave të ndryshme lindore në rajonin e Ballkanit edhe nuk pritet një gjë e tillë, por një gjë që pritet dhe është më së dëshirueshme është një përgjigje më e koordinuar nga ana e Bashkimit Evropian, një prezencë më e fuqishme, më e shtuar nga ana e Bashkimit Evropian dhe sigurisht ngritjen e politikës së zgjerimit në nivelin e një prioriteti strategjik. Çdo zgjerim i Bashkimit Evropian ka qenë një vendim politik strategjik i Bashkimit Evropian. Merrni sigurisht edhe zgjerimin më të madh të 2004-s dhe 2007-s, por edhe më herët. Dhe duhet trajtuar si i tillë. Nga ana tjetër, herën e fundit kujtojmë që vetoja bullgare ka qenë ajo që na penalizoi ne, pra çështjet mes Bullgarisë dhe Maqedonisë na penalizuan ne. Po duket se marrëdhëniet mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut nuk janë më ato që kanë qenë në atë kohë, që qeveria atje ka ndryshuar, censusi në Maqedoninë e Veriut ka nxjerrë që nuk janë aq të shumtë saç pretendohen qytetarët bullgar. Vizitën e parë kryeministri i zgjedhur i Bullgarisë e bëri në Maqedoni. Pra duket se marrëdhëniet mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë nuk janë më aq të tensionuara, por janë pranë një marrëveshje. A ekziston mundësia që të mos ketë më një veto të tillë të Bullgarisë dhe të jetë e lirë rruga nga ana e Bullgarisë për çeljen e zyrtare të negociatave? Shikoj, unë mendoj që vetoja bullgare i dha goditjen e fundit kredibilitetit të politikës së zgjerimit në Bashkimin Evropian. Ishte një lëvizje tërësisht jo parimore, një lëvizje e cila nuk ishte të bënte absolutisht me procesin e integrimit evropian dhe sigurisht aq më pak me vendin tonë, me Shqipërinë. Dhe një ndër pasojat e kësaj vetoje është pikërisht perceptimi në vendet e Ballkanit perëndimor që pas kësaj veto askush nuk është i sigurt që në një moment caktuar një shtet tjetër, fqinj me rajonin ose jo, nuk do të dalë me një ide tjetër të çmendur për të ndryshuar diçka tek rajoni që nuk ka lidhje me procesin e integrimit evropian. Pra, nëse prej kohësh ne flisnim për meritokraci të procesit, për një proces i cili duhet të jetë i fokusuar tek reforma zhvillimore, tek nevoja për transformuar shtetin dhe shoqërit e Ballkanit Perëndimor, me zhvillimet e fundit në marrëdhënies Maqedoni, Bullgari dhe veton Bullgare, askush më nuk është i sigur për diçka të tillë. Absolutisht. Dhe kjo besoj do të jetë një goditje e cila do të vazhdojë të mbetet në perceptimin e njerëzve dhe është një nga arsye, do thoja, që edhe vetë kryeministri Rama ka kërkuar ose do t'i kërkoj Brukselit që Shqipëria të ndahet nga Maqedonia, pavarësisht se në fakt në fund të ditës as kjo nuk do të jetë një zgjidhje e qëndrueshme e rrugëtimit të cilit do vënë drejt Bashkimit Evropian, pasi as në rastin ton nuk do të jemi 100% të bindur që një ditë bukur diku nga mesi negociatave nuk do të dalë ndonjë vend tjetër antar i BE-s të bëjë kërkesa të tjera të çuditshme si rasti i Bullgarisë ndaj Maqedonisë. Sinjalet e para po. Tek to. Jo, do vetëm që sinjalet më pas po. Bullgaria janë mjaft inkurajuese. Fakti që vizita e parë e një kryeministri të zgjedhur bullgar bëhet në Maqedoni është një sinjal mjaft pozitiv dhe i fortë, do të thotë. Nëse do të ndaleshim pak tek deklaratat e kryeministrit Edi Rama, që në diskursin e tij politik ka filluar të artikuloj më shumë se asnjëherë më parë ndarjen nga Maqedonia e Veriut, mendoni që mund të jetë ndoshta edhe një zgjidhje e mirë për ne sa i takon edhe një avancimi në këto negociatat me Bashkimin Evropian, pavarësisht se duhet thënë që në këto momente të dyja vendet janë pothuajse në të njëjtin nivel
të hapave që kanë ndjekur në raport me këtë. Po, madje nëse vëreni progresin e vendeve tona, Shqipëria në shumicën e kapitujve është disi mbrapa Maqedonisë. Gjithsesi, ajo që do thoja është që po, ka një artikulim të shtuar dhe të shpeshtuar të kryeministrit për të kërkuar ndarjen nga Maqedonia. Do thoja të njëjtën gjë të cilën e kam thënë edhe në momentin kur ka qenë presidenti Maqedonas Pendarovski, i cili kërkonte të njëjtën gjë para 2 vite e gjysmë, nëse e mbani mend. Ai atëherë kërkonte ndarjen e Maqedonisë nga Shqipëria, sepse në atë kohë ne po bllokoheshim ves bashku me ne edhe vetë Maqedonia për shkak të vetos holandeze, fillimisht pasaj Francës. Nuk është zgjidhja, e para nuk varet nga kryeministri Rama dhe as nga kryeministri Maqedonas, për këtë gjë do të duhet marri vendim bashkimi Europian. Ka një logjikë. Shqipëri vendimon të një vendimi tjil? Jo, mendoja ju që do të na ndihmonte ne Maqedoninë dhe të gjitha vendet e rajonit, nuk është ndarja ose bashkimi, por rishikimi i procesit integrimit evropian për ta bërë transformativ, për ta bërë zhvillimor, demokratizues në thelb. Shikoni Serbinë, Serbia prej vitesh negocion, prej vitesh ka hapur gjithnjë e më shumë kapituj të negociatave me bashkimin evropian, dhe ndërkohë çfarë ka ndodhur? Serbia është bërë më pak demokratike. Është bërë më pak, do në thënë, demokracia në Serbi ka shënuar rënje të ndjeshme në vitet e fundit. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ndryshe nga sa pritej dhe ndryshe nga sa është proklamuar gjatë gjithë kohës, procesi integrimit e Europian nuk ka shkuar domosdoshmërisht në të njëjtin drejtim si procesi i demokratizimit të një vëndit saktuar. Pra, nuk ka ndodhur ai transformimi i pritshëm i shoqërisë dhe i shtetit në kuadrë të negociatave. Kjo do të thotë që ne kemi në thelb një proces, një problem shumë të madh me procesin e antarësimit dhe integrimit e Europian në parim. Dhe mendoj që është më e qëndrushme si zgjidhje në qoftë se flasim hapur dhe jemi të sinqert me njëri tjetrin, ne dhe Bashkimi Evropian, dhe të kërkojmë zgjidhjen e këtij problemi se sa ndarjen ose bashkimin. Në momentin kur i japim zgjidhje këtij problemi, më pas unë mendoj që meritokracia dhe jo konjunkturat e ndryshme të bashkimit ose të ndarjes do të ishin parimi më i qëndrushëm dhe më i mirë që do duhet të udhëhiqte procesin e integrimit evropian të gjitha vendeve. Mirë, ta shohim një çik gotën gjysmën plot. Atëherë, sot në Sofia do të mbahet një summit që titullohet BE-ja takohet me Ballkanin, mësim nga Ukraina, zgjerimi evropian dhe mbrojtje nga lufta, ku do të takohen ministrat e jashtëm të Shqipërisë, Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës, Bullgarisë dhe do të jetë gjithashtu i pranishëm edhe komisioneri Varhej, do të jetë në një lidhje të drejtë për drejtë edhe Zoti Stoltenberg, gjithashtu edhe përfaqësues të qeverisë së Ukrainës. Duke e trajtuar kështu, siç do të trajtohet sot në këtë konferencë, pra si zgjerimin e Bashkimit Evropian si një mbrojtje nga rreziqet e mundshme që mund të vinë nga luftra apo nga konfliktet tjera, a mundet që të përfitojnë vendet tona Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut duke u futur në ombrellën e madhe të Bashkimit Evropian për të shmangur konfliktet tila, sepse Bashkimit Evropian nuk i duhen më konflikte në kufit e ti? Pra që kosa konferencat tila i trajtojnë të dy, e trajtojnë rajonin si ne dhe rajoni Balkanit Perëndimor, pra ne, BE-ja dhe ju, nuk mendoj se do shkojmë shumë larkë. Për kundrazi, kini parasysh që Shqipëria dhe Maqedonia janë vende antare të NATO-s. Deri më sot në këto pak vite të antarësisë son në aleancën më të madhe ushtarake, unë mendoj që dyja vendet tona kanë pasur një sjellje të jetë konstruktive. Pavarësisht interesave dhe prioriteteve kombëtare të vendeve të ndryshme antare të NATO-s, përfshi këtu edhe Bullgarinë, do të thoja, apo edhe Greqinë me cilën ne kemi disa çështje ende të hapura. Pra,
është nga ato pak raste ku BE-ja ka çka të mësoj nga qasja e aplikantëve, e vendeve kandidate. Sigurisht ka një nevojë në rritje për të ridimensionuar dhe rikonceptuar në thelbësisht nga fillimi paradigmën e sigurisë në Europë. Por, ky rikonceptim nuk mund të ndodhë dhe nuk është e gabuar, për mendimin tim, të ndodhë nga këndvështrimi i ne dhe ju. Për kundra, zi mendoj, rajoni Balkanit perëndimor dhe BE-ja, të dyja palët duhet kuptojnë që janë në këtë gjë së bashku. Sigurisht, rajoni i Balkanit perëndimor, ashtu si edhe disa vende të vetë bashkimit e Europian, janë të mprekura kush më shumë dhe kush më pak nga influenca qoftë ruse, qoftë nga prezenca e interesave ekonomik të Kinës, apo edhe nga prezenca e influencave tjera. Por ne jemi në këtë gjë së bashku dhe ne do duhet të japim zgjidhje kësaj sfide së bashku, pavarësisht se Ballkani ende nuk ka mbërritur i plot si vend anëtar në Bashkimin Evropian. Pra që kosa ne jemi e konceptojmë përgjigjen si dy entitetet të ndara, mendoj se është e gabuar. Edhe një pyetje tjetër të fundit, në momentin që shohim se çfarë po ndodh në Ukrainë, duket se BE-ja ka pafuqin për të ndaluar apo për të bërë diçka në këtë rast. Në dialogun Kosovë-Serbi nuk po arrihet të jepet drejtim. Në zgjerimin, në procesin e zgjerimit sërish nuk po jepet drejtim për shumë shtete që duan të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Mos po et kur pak fuqinë e Bashkimit Evropian një periudhë të tillë, jo shumë e favorshme, le të themi, për Unionin. Dhe nga ana tjetër, ndoshta një ditë do vi ajo dita që ne do themi s'duam fare të antarësohemi në BE. Apo e trova shumë larg? Jo, është shumë e drejtë dhe sinqerisht unë me zi pres të vijë ajo ditë, kur unë personalisht jam shumë pro antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, në momentin që ne jemi mjaftueshëm të zhvilluar dhe gati. Por gjithsesi unë me zi e pres të vijë ajo ditë, kur ne të jemi gati, dhe të jetë populli shqiptar me anë të një referendumi që do e vendosi. Okej, ne duam të antarësohemi si antarë të plotë të kësaj aleance edhe politike, apo duam thjesht të qëndrojmë antarë ose si një shtetë i cili është i integruar ekonomikisht, si që është rasti i Norvegjisë, Zvicrës, Islandës, e kështu me radhë. Në fakt, është e vërtetë ajo që thoni ju që në periudhën aktuale përpjekjet e Bashkimit Evropian, qoftë në Ukrainë, qoftë në marrëdhëniet në kuadër të kontekst të dialogut Kosovë-Serbi, apo edhe në kontekste tjera nuk kanë dhënë rezultatet e duhura. Unë gjithsesi do të isha i prirur të shoh gotën gjysëm plot, si që tha edhe Renaldoa, lidhur me këtë, pasi të paktën po shohim një BE e cila mundohet, të paktën po shohim një BE e cila përpiqet, tenton, jep maksimumin e angazhimit të saj pavarësisht rezultatit, dhe mbi të gjitha të paktën po shohim një BE dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët janë të koordinuara me njëra tjetrën në rajon. Kujtoni periudhën e 4-vjeçarit 2016-2020, kur një koordinimi tillë mungon të thuajse tërësisht, kur vetë përpjekjet e Bashkimit Evropian për të dhënë zgjidhje disa situatave po thuajse edhe mungonin, gjë që nuk është rasti sot, pavarësisht mungesës së rezultateve, dhe një bashkërendim mes BE-s dhe SBA-s, si që po e shohim aktualisht, mendoj që nuk e kemi parë në dekada. Pavarësisht se unë jam e prirur ta shoh edhe një herë tjetër gotën gjysmë bosh. Prit, Loneta tha pyetja e fundit për Lonetën, po kam dhe unë një pyetje të fundit. Tani vijojmë ne. Në momentin që shohim që maksimumi i përpjekjeve të Bashkimit Evropian ka këto rezultate, pikpyetja bëhet ende më e madhe. E vërtet, por ki parasysh një gjë.
BE-ja ka thënë gjithmonë që kemi një politik të jashtme, por në fakt BE-ja kur nuk ka pasur një politik të jashtme. Dhe nga ana tjetër, me që po flisnim për një bashkërendim të Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, paralelisht me vizitën e komisionerit Varhej në Ballkanin Perëndimor është edhe ndihmës sekretarja e shtetit për çështjet e Europës dhe Euroazis, zonja Donfrid, e cila ka qenë në Kosovë, ka takuar zyrtar atje, do të jetë edhe në Shqipëri. Sa ndikim ka edhe përfshirja e Amerikës në këtë proces e zyrtarëve amerikan? Dhe nga ana tjetër, pam edhe që në raportin e miratuar për mëndej, në raportin e komisionit e zonjës Santos, e raportuese Santos, për mëndej që edhe Bashkimi Evropian duhet të aplikoj të njëtat masa si Shtetet e Bashkuara për non gratat. Pra, duke bashkëpunuar për interesat e tyre, a përputhen edhe interesat tona me interesat e tyre dhe a janë ata duke bashkëpunuar në këto momente që flasim? Është një observim shumë i drejtë. Edhe BE-ja, edhe Shtetet e Bashkuara gjithmonë kanë vendosur theksin tek reforma demokratike, tek nevoja e një shteti ligjor dhe funksionimit, mirë funksionimit të shtetit ligjor në të gjithë tërësinë e vet, përfshirë edhe parimet apo vlerat e lirisë së shprehjes, luftës antikorrupsion e kështu me radhë. Risia kësaj radhe është që fjalët e dëgjuara dhe të thëna prej kohësh nga ana e BE-s dhe nga ana e Shteteve të Bashkuara për herë të parë po bashkohen me veprimet. Pra ne nuk shohim vetëm një retorik boshe ose vetëm fjalë të bukura, por po shohim veprime konkrete nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës sa i përket prioritetit që ata i kanë dhënë luftës kundër korrupsionit dhe përpjekjeve për të konsoliduar shtetin ligjor në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Të njëjtën gjë ose të njëjtën thirrje që edhe Parlamenti Evropian po artikulon kërkon nga BE-ja të shkojë në pothuajse të njëjtat përmasat veprimeve të BE-s. Personalisht nuk jam i bindur që BE-ja do të arrijë të ketë njëtin intensitet dhe primesh dhe aksioner si Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Do të ishte mirë pa tjetër që të kishte një koordinim edhe lidhur me shpallit non grata apo me përcaktimin e personat e caktuar në Balkanin Perëndimor të cilët pengojnë zhvillime demokratike dhe janë të korruptuar, por personalisht dyshoj se do të ashojmë këtë gjë. Me gjitha të, është për të vlerësuar një thirrje e tillë që vjen nga Parlamenti Evropian. Është edhe një tjetër faktor, mos harroni, i cili është rikthyer së bashku me Amerikën dhe kjo është Britania e Madhe, i cili është një, do të thoya, një faktor i rëndësishëm pas daljes nga Bashkimi Evropian. Britania e Madhe ka ridimensionuar edhe një herë qasjen e vet në politikën e jashtme dhe pjesë e këtij ridimensionimi ka qenë edhe rajoni i Ballkanit Perëndimor, nëse e vini re, kemi një përfaqësues special të caktuar nga ana e Britanisë së Madhe, kemi një prezencë të shtuar jo vetëm në staf në përfaqësi diplomatike, por një prezencë të shtuar edhe me programe zhvillimore nga ana e Foreign Office-it për rajonin e Ballkanit. Pra janë gjitha këto veprime dhe aksionet cilat një farë mënyre më bëjnë të them që ka një lloj rizgjimi nga ana e perëndimit sa i përket rajonit. Besoj se janë në rrugën e duhur të koordinimit dhe të bashkërendimit të veprimeve të tyre. Le t'i japim pak kohë, sepse ky lloj bashkëveprimi dhe koordinimi sapo ka nisur, është çështje muajsh, një apo dy vitesh. Kështu që le t'i japim pak kohë dhe të shohim, të shpresojmë. Do me thëmë, vetë dollën ata të Britanisë nga Bashkimi Europian, ne po kërkun që të na fusin në Bashkimin Europian, ne i dashkan të mirën. Shiko, Britania e Madhe është perandoria, do me thëmë, asnjë nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Ishte për ta mbyllur me humor këtë bisedë që u bë shumë serioze për një emision mëngjesi, prandaj.
Pikërisht, pikërisht. Faleminderit shumë që ishit me ne, zoti Vurma, dhe shumë i vlerësojmë shumë këtë koment tuaj. Knajsi, knajsi. Ditë në mbarë. Ditë në mbarë.